I nderuari I nderuari zoti kryetar i Kuvendit, i nderuari president, të nderuar deputetë, të nderuar mysafirë, Të nderuara familje Jashari, e nderuar familje Rugova, faleminderit Shtete të Bashkuara të Amerikës, Bashkim Evropian dhe NATO. Respekt. Tani, me lejoni që duke ndjerë rrahjet e zemrës së stërgjyshërve tanë, në veshët tonë, unë me nderin dhe privilegjin më të madh, do ta lexoj Deklaratën e Pavarësisë së Kosovës. Deklaratë për Pavarësinë e Kosovës. Të mbledhur në mbledhje të jashtëzakonshme më 17 shkurt 2008 në kryeqytetin e Kosovës, në Prishtinë. Duke iu përgjigjur thirrjes së popullit për të ndërtuar një shoqëri që respekton dinjitetin njerëzor dhe afirmon krenarinë dhe synimet e qytetarëve të saj, të zotuar për t'u përballur me trashëgiminë e dhembshme të së kaluarës së afërt dhe në frymë të pajtimit dhe të faljes. Të përkushtuar ndaj mbrojtjes, promovimit dhe respektimit të diversitetit të popullit tonë. Duke riafirmuar dëshirën tonë për t'u integruar plotësisht në familjen euroatlantike të demokracive. Duke vërejtur se Kosova është një rast i veçantë që del nga shpërbërja jokonsensuale e Jugosllavisë dhe nuk është precedent për cilëndo situatë tjetër. Duke rikujtuar vitet e konfliktit dhe dhunës në Kosovë, që shqetësuan ndërgjegjen e të gjithë popujve të civilizuar. Duke qenë mirënjohës që gjithë botës që ndërhyri me 1999, duke hequr në këtë mënyrë qeverisjen e Beogradit mbi Kosovën dhe duke vendosur Kosovën nën administrimin e përkohshëm të Kombeve të Bashkuara. Duke qenë krenar që Kosova që atëherë ka zhvilluar institucione funksionale shumetnike të demokracisë që shprehin lirisht vullnetin e qytetarëve tanë. Duke rikujtuar vitet e negociatave të sponsorizuara nga ndërkombëtarët ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës mbi çështjen e statusit tonë të ardhshëm politik. Duke shprehur keqardhje që nuk u arrit asnjë rezultat i pranueshëm për të dyja palët përkundër angazhimit të mirëfilltë të udhëheqjes kosovare dhe rolit të rëndësishëm ndërkombëtar. Duke rikonfirmuar se rekomandimet e të dërguarit special të Kombeve të Bashkuara presidentit Martti Ahtisaari t'i ofrojnë Kosovës një kornizë gjithëpërfshirëse për zhvillimin e saj të ardhshëm, janë në një vijë me standardet më të larta evropiane për të drejtat e njeriut dhe qeverisjen e mirë. Duke qenë të vendosur që të shohim statusin tonë të zgjidhur në mënyrë që t'i jepet popullit tonë qartësi për të ardhmen dhe të shkohet përtej konflikteve të së kaluarës dhe të realizohet potenciali i plotë demokratik i shoqërisë sonë. Duke nderuar të gjithë burrat dhe gratë që bënë sakrifica të mëdha për të ndërtuar një të ardhme më të mirë për Kosovën. Ne, udhëheqësit e popullit tonë, të zgjedhur në mënyrë demokratike, nëpërmjet kësaj deklarate shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik.